I mësoj Shqip Macronit në avion Cana, ishte nxënës i shkëlqyer. Ish kapiteni kombëtares shqiptare Lorik Cana udhtoi me avion privat, presidencial së bashku me kreun e shtetit francez, Emmanuel Macron të hënë nga Parisi në Tiranë. Cana në një deklarim për media tha se dje ai ja mësoi presidentit francez t'i lexonte disa fjalë në gjuhën shqipe. Cana ka pohuar se gjatë udhëtimit me avion me presidentin Macron, të dy kanë folur për lidhjen mes Shqipërisë dhe Francës rreth aktiviteteve të tij pas futbollit gjuhës shqipe dhe për Kosovën. Një eksperiencë e jashtëzakonshme, tha Cana. Macron është një fan si çmendur i futbollit dhe e kemi një të përbashkët me të. Ne të dy jemi tifoz të Marsejës, folën tema të ndryshme, folën për gjuhën shqiptare, sepse ishte kurioz se sa e vjetër dhe vështirë ishte gjuha jon. Folën pak edhe për Kosovën, ishte shumë kurioz se çka po ndodh në Kosovë. U shpreh ish kapiteni i kuqezimve Lorik Cana.